Agim Canaj, ish-trajneri shumë skuadrave në Super League si Dinamo, Kuksi, Skënderbeu e Flamurtari, do të marrë drejtimin e Vllaznisë. Lajmi është njoftuar nga klubi Shkodran, i cili ka zgjedhur Canajin si zëvendësuesin e Hasan Likës, trajneri të mëparshëm që u largua për arsye personale. Në prezantimin e tij te Vllaznia, Agim Canaj është shprehur: "Asnjëherë nuk i kam thënë jo Vllaznisë, sa herë ka pas nevojë." Dhe mendoj që është një qytetet që unë jam ndjerë shumë mirë si trajner edhe në marrëdhëniet me njerëzit, kështu që pse jo edhe kësaj radhe unë e pranova pa kushte. Objektivi pa diskutueshëm i Vllaznisë këtë sezon është ngjitja në Super League dhe për këtë deri më tani është në rrugën e duhur. Shkodranët renditën të partë në grupin A të kategorisë së parë me 44 pikë, 12 më shumë se Erzeni Ndjekës. Gjithsesi për Canajin, objektivi ende nuk është arritur. Në fjalën e parë që i thash lojtarëve, është që asgjë nuk është arritur dhe ajo që është më kryesorja, edhe mbas ti pushimi, duhet të kthehemi në mentalitetin e asaj që ka kaluar, sepse unë marr një punë të lënë nga miku im dhe nga i trener shumë i mirë si Hasan Lika që ka bërë një punë të shkëlqyer. Kjo është hera e tretë që Agim Canaj merr drejtimin e Vllaznisë. Ai do të jetë në krye të klubit Shkodran deri në fund të sezonit, me opsionin për ta zgjatur edhe për vitin e ardhshëm.